sigurt është që Renisi është në sfidë, por e sigurt është edhe që në dy klipet e radhës të dy protagonistët nuk do t'jenë sfidan të Renisit, por do t'jenë finalistët e Fermës VIP. Ndjekim! Nga momenti që realizova atë që desha, tablon, besoj që është kryer për mua gjithçka prisa nga ky udhim. Ka kaluar pak parashikimet, isha akoma më mirë, më thënë vërtetën. Një eksperiencë e bukur, me sfidat e veta, një escaping për mua, eskapadë, do thoja që nga rutina ime si piktor, si qytetar i Bruxellit, një ferm egzotike kështu, me të gjitha elementet klimaterike, ka potencial për të qenë një show jashtëzakonisht i mirë. Nuk kam pas asnjë situatë vështirë. Duke shoh fare interesante një bashkëtesë ku dikush me këmbët zbath në ferm, imagjino këmbët zbath i vë këmbët me orë, i mban mbi tavolinë e bukës, me lojra njerëzit çfarë nuk bëjnë për të rënë sy. Me Florin patëm një kimi, patëm një mirë kuptim, tolerancë, patëm një dëshirë për të shoqëruar. Nëse do ta ribëja domun këtë eksperiencë, sigurisht do isha pak a shumë unë ai që jam, sepse nëse unë do kisha mundësi të ndryshoj diçka, kë nuk ka shumë tangërdik. Pra të vishtu si VIP duhet të jesh një kaush i vërtet. Këtu duhet të vish si njeri i vërtet. Unë mendoj që mund ta fillojë kushdo të shohë për arsye të natyrës të lojës, ku sfidat nuk janë vetëm, si thua, privilegji njerëzve shumë fort, janë privilegji njerëzve të qetë, njerëzve racional, edhe fizik pak, domethënë është e përballueshme për një vajzë, desha thënë. Kështu që në këtë aspekt është e paparashikueshme. Pesu që ka për ta fituar një vajzë. Sa ime te Ferma VIP ka qenë një experience shumë të bukur. Në fillim ka qenë pak ma vështirë. Kam pas pak komplekse. Une jam edhe kam qenë gocë e fort, ama këtë një vit, dy vit e fundit nuk jam një kaq fort. Edhe thasha di qa, direkt do hy atje, ku është pak, jo pak ma vështirë, ama te vështira. Kemi hup sfidën e parë që kemi po atë dit edhe kemi qenë të fakiret. Okej, edhe thash me veti që jam të bo këtu. Nuk besojshat të vetën se mundë me nejtë, mundë me bë. Ama ambienti ka qenë super, super bukur, një natyrë me kafshat. Nuk erda për qmimin, unë erda për me sfidu vetën, me dalë në për shumë kamera, me shumë artista, me shumë aktor, me shumë njerëz, a e kupton që merren me këtë punë. Kur dola nominim me Jesse dhe fitova sfidën, nuk di, mora një sfrymëzim. U bona fikse kur ajo Gordana që kam qenë 16 vjeç, 17 vjeç, që vetëm donë me kërcy, me fol. Për mu atëherë ka fillu lojën si konkurent. Edhe atëherë fillova me shoqëru me njerëz më shumë, me fol më shumë, me gatu, me pastru, me shku të stalla, edhe fillova me shiu. Një person që më pëlqen më shumë te Ferma ka qenë Buçko. Kam kalu shumë bukur edhe me Gloria, po me Gloria kam pas një, dy, tre probleme. Ato që më kanë bërë mirë, ato për mu më kanë çuditë, edhe ato që kanë qenë keq ose falso ose whatever, ato nuk ishte diçka çuditshme. Kam bë një gabim ose dy gabime këtu, kam mundësi se kam thënë një fjalë që nuk duhet me thënë, ose kam bërtit, ose kam qenë nervoz. Unë jam një gocë që mundë me qenë perfect, për nuk do, unë du njerëz me mdash për kjo që jam. Ma mirë me ka surprizu Dionisi, edhe është një djalë me moral, me respekt, edhe Dionisi, edhe kur kam pas problem, une edhe kur kam qenë krevat, Dionisi ka qenë atje për mu. Nuk kam ardhë me një strategy, nuk kam ardhë me një loj, po kam bë show. Une në sfidë kam besim të vetën në sfidë. Kam qef me fitu, bo deri sa une jap maksimumin, besoj aq mundë me bë si njerës. Edhe të kjo loja du me jap maksimumin. Ska mujt me bë diçka ma mirë, edhe është një experience që kam e majtë me në gjithjetët në time. VIP në edicionin e saj të parë janë Baby G dhe Roberti. Urime! Baby G. Po, jam shumë e lumtur. Para një herë këngë të reja të presin, se për pak deshta le pa këngë. 100%. 100%. Po. Më thuaj si ndihesh tani?
Ndjehem shumë mirë, shumë krenar me vetën time. Falemderoj krejt njerëz që kam votuar për mua. Ju dua shumë edhe faleminderit firma VIP për një experience më të mirë në jetën time që kam kaluar dhe jam shumë e lumtur që jam te finale. E dua këtë dëshirën tënde për jetën, këtë gjallërinë, alegrinë që nuk është ndalur për një sekond. Një njeri që ja merr shijen jetës në çdo sekond dhe kjo të bën mirë. BBG. Edhe unë e kam shijuar, kjo ishte opinioni imi. Robert! Faleminderit. Pra, intuita jote që për gjithçka që ti bëre, pavarësisht se në një kohë shumë të shkurtër dhe si që nuk është tipike në fakt për ata që hynë shumë vonë në gar, nuk gaboj. Je finalist i Fermës VIP. Faleminderit. Shpresoj mos ti zgënjej ata që besojnë tek unë, nuk të garë. Shpresoj të më kuptojnë në vazhdimin e garës, edhe të më pranojnë për ato që do jem. Çfarë mendon se të kanë pëlqyer Robert? Ti ke ditur të provokosh, të ndezësh debate. Ti je tipiku i atij fermeri apo një pjesëmarrës në një reality show që mund ta ndaj publikun në dy pjesë pa frikë, o e duan o nuk e duan. Çfarë mendon se të ka shpërblyer në këtë rast? Mendoj që shqiptarët kanë nevojë për cilësi. Shqiptarët nuk kanë nevojë më për kinema, domethënë njerëz që bëhen të mirë gjithkohës. Shqiptarëve i mungon sinqeriteti i njerëzve që publik, edhe duan një gjë të vërtetë, edhe duan dhe standarde të tjera, sepse në këto lloj telerealitetesh neve në fund të fundit demonstrojmë një standard qytetarie. Dhe deri tani ka rezultuar që telerealitetet në Shqipëri kanë qenë disaster, kanë qenë gjërat më të shëmtuara. Ne kemi parë telerealitete ku njerëzit ofendohen me njëri tjetrin, njerëz VIP gjoja, me termat më skandaloz, edhe kjo si standard komunikimi, dhe më thonë, thjesht, duke ngrënë buke dhe duke thënë gjërat të mërshme për njëri tjetër, shpifin, dhe më thonë, gjithë kjo gjë, besoj që njerëzit i ka lodhë, dhe sot njerëzit kanë dalë nga, dhe më thonë, kanë udhëtuar, kanë parë në Evropë, dinë më shumë, edhe kërkojnë dhe nga shqiptarët, të ngrihet ky nivel, komunikimi mbi ndis njerëzve të mençur, të thuajnë gjëra të bukura, të thuajnë gjëra të mira. Mirë, ti të bukura dhe të mira nuk është se ke thënë shumë, i ke thënë atëherë, por ke qenë edhe i hidhur, ke kaluar ndonjëherë dhe kufite në një shtëpi nuk fiket cigare në tavull, unë në fillim të kafes, unë në shtëpinë time se bëj. Kam thënë gjëra të tjera që një shoqë nuk e tradon dot si do ti publikisht. Edhe nuk besoj që ka një prit shqiptar që do shikon të vajzën e vetë që dikush i thot, e, ti do flesh me mua sot, publikisht, tu përflasim gjithë në sytë gjithë Shqipëris, ne nuk mund të abuzojme njëri tjetër. Unë kam gritë zërin për gjëra që unë i shofë shumë gabim, ama, këtu jemi gjithë, kemi komuniku në mënyrë të mrekullueshme, kemi pas momentet bukur emocionale që ju asë nuk i merë një parë, sepse ju kërkoni skandalin. Nuk jam unë që kërkoj skandal. Jeni ju që ofroni skandal në show, kur them ju televizionin përgjithë, çdo lloj televizioni në Shqipëri, po flas në Ja vëm pikën Robert, ja vëm pikën ë, se kemi televizioni sjell këto standarde dhe ka njerëz që nuk i durojnë dhe po publik shqiptar e do këtë gjë. Pra e duan shqiptarët këtë gjë. Gjërave ju vësh emrin. Tani ju vësh emrin, pavarësisht mënyrës. Jemi të dy njerëz televizionit, ti nuk e di që në televizion shqiptar ka 90%, domethënë me të ardhmë vjell, njerëz jo të vërtet. Tani çfarë? Qëndrojmë tu Robert. Pra ti mendon që Ferma është një show, e kam thënë. Deri është një show. Përpara se të sjellësh këtu pafund, ka edhe këtu pafund kinema, ka dhe këtu... Robert, ja pikërisht tu më qëndro. Robert, këtu më qëndro, Armina, se do marrë dhe opinionin Arminës, pas e linja kalon të Kenkeli. Janë personalitetet kaq të ndryshme, ata që janë në finale, sa ti mendon, çfarë mund të ketë ndodhur, që kësaj radhe nuk e përcakton dot se cili ka qenë prototipi që publiku ka dashur më shumë apo më pak. Më sa duket publiku ka dashur mozaikun. Po të shtojmë në fund edhe Baby Gina dhe Robertin, e? Atëherë, unë doja të diçka. Mendoj që deri tani, po thuaj se të gjithë finalistët kanë qenë të pritshëm. Sigurisht që kemi Florin, kemi Gjensilën, kemi dhe Renisin. Unë mendoj që në këtë treshe
edhe pse Gjensila ka hyrë me vonesë dhe ndoshta nuk është dhënë maksimalisht oportuniteti që të tregoj atë që ajo është, do doja që t'i jepi mundësia Florit që të qëndronte dhe këtë po e them publikisht sepse mendoj që e meriton. Përsa i përket Robertit, mendoj që ai, sepse e thash që gjithë të tjerët kanë qënë të pritëshëm si finalist, kanë qënë ata që kanë dhënë më shumë, nuk është vetëm problemi për të analizuar karakteret. Mendoj që në mënyrat të ndryshme të gjithë kanë dhënë diçka aty brënda, dikush ka qënë shumë i mirë si Cilieta në pjesën si amvis për të kryuar regull për gjithë gjërat e tjera. Ka patur gjithashtu njerës të cilët kanë treguar që i kanë dominuar sfidat, ka patur vajzës e ditea që ne e analizuam se qëfar publiku mund të përqej, sigurisht të ndikuar edhe nga personajët që ata kanë qënë jashtë, sepse këtë gjëne nuk mundemi që ta anashkalojmë, dhe sigurisht Baby Gia, që Baby Gia ka fituar gjithë vëmendjen me mënyrën e saj lëzonjare, edhe flirtu sepse jo, një gocë edhe i shkon një karakteri tillë lajkatar dhe lëzonjar brënda, e ka fituar vëmendjen në këtë mënyrë. Pra, gjithmonë publiku do të pëlqej larmishmërinë, sepse larmishmëria krijon një sinergji aty brënda që gjërat funksionojnë ashtu siç duhet. Doja të të bëja një koment për Robertin, sepse e di që shumë njerëz do e analizojnë këtë situatë si diçka jo normale që një person që ka hyrë kaq vonë qëndron në finale. Vetëm duhet thënë, e ka vendosur vetë publiku këtë gjë. Po, por do ketë shumë njerëz tash që ndoshta këtë gjë se Roberti kështu i ndan, patjetër. Në momentin që një personazh si Roberti që kërkon në një formë anarki, anarkia është pëlqyer gjithmonë nga njerëzit. Sepse është dëshira e kërkesës së drejtës në forma nga më të ndryshmat. Roberti ka qenë aty brenda dhe ka ngritur të gjithë femerët në një mënyrë që nuk ishin ngritur më parë. Zgupthi ka ngritur. Zgupthi. Dhe kjo është një aftësi. Roberti ka arritur që të analizoj, ka arritur të denoncoj gjëra që aty brenda nuk shkojnë, ka arritur të fitoj vëmendjen e publikut dhe dashamirësinë e publikut në forma të tjera, edhe në debatet, edhe në përplasjet që janë krijuar aty brenda. Do të thotë që publiku këtë gjë e vlerëson. E vlerëson edhe debatin, kur gjërat nuk shkojnë siç duhet, e vlerëson edhe të thënën shablon. Ashtu siç është për para syve dhe ky jam unë, pëlqeni ose jo. Dhe kuptojmë që kjo gjë pëlqejet, është pëlqyer. E vërtet. Faleminderit Armin. Enkel. Më kujtohet. Ishte mesme kjo që bëri tani Armina, ishte sheqer e gjitha. Jo, jo. Ne na duhet diabeti tani me gjithë fjalët mira për Bertin. Nuk shkon kjo punë, nuk shkon kjo. Jo, mos urri me dy standarde. Ti vetëm për sheqer të shkymi, faqoj keni edhe. Kemi dy shalqin këtu tani, ta ndaj një. Faqoj, ai sheqeri që shiti për mjalt kohën e komunizmit, që bëshin karamelet. Po. E hodhët nga faqol. Lore tani. Okeli, prite kjellë se ka Armina një ndëryrje të vogël. Edhe po analizojmë anët pozitive që pse këta janë finalistët, pse janë pëlqyer nga publiku. Që të bëjë tani? Të përplasëm? Kjo është profesion jot. Jo, kjo është pyetja ime, Enkel. Më lërë të amploj opinionisën. Kjo është pyetja ime. Jo, Sonila, ti e duhet drejtosh. Bollë me opinionet. Ti s'mund t'japësh do të opinionet në drejtim. Dakor. Nuk me ndojë që është drejtë. Kështu e Geli. Nuk me ndojë që është drejtë, Geli, se në fund ditës mbetëm një opinionistë. Jo, e Geli, di qarë më kujtua, i dashur, që në pjesë të para, do me thënë që kur kemi ardhur të emisionit, gjithmonë thoi e fjallën puzzle. I thoi edhe Fjoralbës. Fjoralbës, kjo është një puzzle, në personalitet e kaqë të ndryshme, sa publiku, o të ta përftoj të tërin, o një nga një nuk e përfton dot. Në fakt, ta finalistë dheri tani, për shkak të nuancave të ndryshme të karakteri dhe personalitetit që kanë, janë një puzzle, si që të ti në kryet herës. Është një mozaik fantastik. Është një mozaik i premton një finalet madhe, ditë në mërkur, dhe kam përshtypjen, do tjetë një përplasje jo thjeshtë lojrash, aftësis, shkatsis, apo inteligence, por mbi gjitha do jetë një përplasje karakteresh. Dhe dheri tani, unë shof finalistë që janë që e përfajsojnë këtë format në këndvështrimet ndryshme, pra mbetet e gjitha për të parë, mbetet e gjitha për të fituar, më duke si kur të mërkurën ka një loj restart i ferma, dhe pikërisht kjo restart do ndodhë brënda një natë dhe për qëfar do thoni ju për 100.000 euro.